do thoja tani që mos ndoshta për të qenë akoma më konkret edhe për shikuesit që kemi dëgjuar që disa mobilje, të cilat pas disa vitesh dalin jashtë mode, blien për çmime nga më të frikshmet. Natyrisht, jemi në shoqëri të hapur, domethënë një jetojmë në një epokë se cili bën çfarë doj, për sa kohë të ardhurat e tyre i kanë përmes rrugëve ligjore, mund të blejnë koltuqe edhe 1 milion dollar, nuk ka më asnjë problemi, shumë mirë, bëhet qefi. Por kur vjen puna një vepër instalative e këtij niveli, do i bën tender çfarë do lloj interieri, duke i rritur më radh par aspektin estetik, po nga ana të dytë edhe atë social. Pra, e vlerëson akoma të pra ambientin ku qëndron. Dhe unë do i bëja thirrje të gjithë ata të cilët kërkojnë element që t'i rrisin status social të ambienteve ku ata kalojnë jetën e tyre, ose ndoshta edhe të ambienteve të punës, kjo është një nga rastet më efikase që operon edhe me truqet e asaj që quhet instalimeve të instalimeve artistike. Unë mendoj që jam shumë i gëzuar që kemi më në fund vepra të tilla prezente në emision, pasi nuk mund të jetë vetëm pasi dihet që arti sot nuk ka më kufi. Ja, shumë kufi janë ndërprerë, domethënë midis pikturës, skulpturës, instalacionit, fotografisë, performancës, tani kanë filluar që të jeni çik pak funksionojnë me njëra tjetrën dhe nuk ka më kufi. Dhe kjo në këtë rast është një vepër jashtëzakonisht e strukturuar mirë dhe që mendoj e përfaqëson më së miri pikërisht edhe këtë periudhë që po kalon arti shqiptar. Falenderoj Genci. Si një pikturë digitale, në fakt, në gjanë kjo vepër, jo ajo që shoh nga Edvin Qelo, e Arthmia mbase, ajo që kapitë të shohim shumë shpet, me gjithse ne gjithmonë do të jemi fans të vajt, të ngjyrës, edhe të kavaletit.